Monika, historia jote, për të mos e zbuluar shumë, sepse ora po afron dhe do ta ndjekim, do ta shohim të plotë aty. Historia ime është historia e Aldës. Mm-hmm. E një gruaje të cilën nuk e pati përkrajen nga mm-hmm. familje e vetë mm-hmm. dhe u detyrua që të prostituoj rrugve, sepse klienti që gjeti ose njeriu që asnjë atë mm-hmm. ditë në Tiranë, sepse ajo erdhi pas një lloj ta ardhurë, pas një lloj mbështetje, ishte një njeri i cili asaj të i dha këtë lloj pune. Por ajo që edhe 2 sekonda, ajo që të bënd të tronditesh në këtë pjesë është sepse Alda duhet të bënd të gjithë shka për të mbrojtur djalin e saj, për të i kërkoj ndihmë një oficere të policisë, për të cilën sigurisht ato e morën Aldën, e shpëtuan. Pra kjo është një rast komplet ndryshe nga këto. Por unë dua të falenderoj, do të më falësh 2 sekonda, operatorin dhe fotografin të mrekullueshëm Daniel Dervishi, sepse e kanë la mua, e kanë saktësoj që nuk kemi asnjë lidhje fare fisnore. Rastësi që keni tirin bie më. Është ne këtu kemi qenë bashkë në studio kur ju keni pëlqyer jashtë masë klipin e shfaqjes 8 femra dhe nuk vjen rastësisht, unë i kërkova sërish në bashkëpunim. Duan ta falenderojnë sepse ai këto 10 ditë vërtet me orë ka bërë një punë të jashtëzakonshme. Të jashtëzakonshme duke munguar orë gjumi pa fund, mm-hmm. ka arritur që ne sot në orë 19. Kjo është edhe për të treguar një gjë që sigurisht historinë tregojnë gratë. Në këtë rast janë gratë. Historia në fakt është për të dëgjuar nga burrat. Por dua të them që ka shumë burra të cilët jo vetëm kanë përkrahur, por edhe na mbështesin dhe unë këtë gjë e kam vënë re te Danieli, këtë gjë e kam vënë re te drejtori i teatrit Elio Bajramaj, i cili vuri në dispozicion çdo gjë që ne të kishim kushtet e duhura për ta bërë në këtë kohë jo të lehtë. Mm-hmm. Dhe unë besoj që Dursi ka shumë djem edhe vajzat të cilët e kanë përkrahur dhe shpresoj që kjo të përhapet në gjithë Shqipërinë. Dhe që duhet të jenë tani përpara ekraneve të tyre, kompjuter, laptop, iPad, telefon për të ndjekur në orën 19:00 në faqen e Facebookut Aleksandër Moisiu. Aty shfaqja do të jetë premier, do të jetë një shfaqje tronditëse e fortë, por me mesazhe shumë të fuqishme, të cilat duhen dëgjuar. Ju falenderoj shumë që ishit këtu. Ishte kënaqësi që ju pata në studio edhe për ofimin tuaj edhe një herë Driada përgëzime për gjithë projekt, përgëzime të gjitha aktorëve tona talentuar, si gjithmonë kënaqësi kur i kam në studio.